Mosaroni kur. Asnjëherë më tutje. Se kjo fitore duhet merituar në çdo ditë të katër viteve që kemi përpara. Është një fitore e madhe dhe e bukur që duhet ta meritojmë duke e bërë natën ditë me punë të palodhur për Shqipërinë dhe me përkushtim të paepur për shqiptarët, kudo ku janë. Me përulësi dhe respekt ndaj kujdo, pavarësisht se për kë ka votuar apo për çfarë do arsye që nuk ka votuar. Lulzim Basha dhe Partia Demokratike bën fushatën më të mirë në historinë e humbjeve të tyre. Ata ishin më skuadër se në të gjitha herët e tjera dhe përtej ndonjë eksesi tradicional apo mos pajtimi tradicional me realitetin e humbjes, gjëra që e dëmtuan dhe dëmtojnë forcën e tyre politike në radhë parë, demokratët ishin kundërshtar jo dhe aq lehtë këtë herë, që meritojnë respektin tonë për përpjekjen serioze për të arritur të paarritshme ndot për ta. U them atyre sinqerisht se më shumë se kaq nuk bënin dot. Madje bën më shumë se sa mund të bënin normalisht. Sepse të mundësh Partinë Socialiste është po aq e pamundur sa të mundësh Milanin e Sakit, Interin e Mourinhos apo Barcelonën e Guardiolës. Mesazhi im i sinqert për Lulzim Bashën është ky. Pranoj humbjen me dinjitet dhe me bindjen se nuk bëre dot çfarë deshe, po bëre gjithë sa munde. Mos pranimi i dinjitetshëm në kohën e dur, i kësaj humbje as pak turpruse, thjesht e zvoglon në çdo orë që kalon për masën e rezultatit që Partia Demokratike mundi të arrinte dielën përballë një makinerie fitoreje si Partia Socialiste e Shqipërisë. Nuk më takon mua dhe nuk është as përgjegjësia, as e drejta jon të vendosim se si do të lexoni ju rezultatin tuaj dhe çfarë qëndrimi do të mbani me udhëheqjen tuaj. E thënë më troç, nëse do të jetë apo s'do të jetë Lulzim Basha, ai që do ta drejtoj Partinë Demokratike në 4 vitet e ardhshme, kjo është ekskluzivisht puna juaj. Por me apo pa Lulzim Bashën, ne e kemi shumë qartë që opozita jone vetme është Partia Demokratike. Dhe fitoria jone madhe, e qartë dhe e thellë, nuk në e bën më të vogël, po më të madhë. Detyrimin që t'i shtrim dorën e një bashkëpunimi të sinqert, konkret, demokratik, pa asnjë paragjykim apo kufizim Partisë Demokratike të Shqipërisë. Unë dua të jem kryeministri i gjithë shqiptarëve, jo vetëm e atyre që më dhan mandatin e tretë, jo vetëm i socialistëve, po edhe i demokratëve, jo vetëm i atyre që votuan, po edhe i atyre që nuk votuan fare. Unë dua që Shqipëria të ngjitet në majën ku Zoti e deshi,